Tani e ka siguruar kualifikimin, por si e pret sot me ndryshimet që do jenë, strategia nuk ndryshon, stili lojës mbeti të njëjtë. Ne pam ndeshjen me Italinë, do të thonë bëri 4 ndryshime, 4 apo 5 mos gaboj. Vënë që të bitë me që janë rezerva lojë, lojë ngritë më tepër, do të thonë ata kanë rezerva luksin, do të thonë plus minus lëvizin me njëri tjetrin. Por them e vetmja shpresa jona është do ta marrë ndeshjen pak më lehtë, kupton, një periudhë tolerim. Tolerim jo. Nuk jam absolutisht fare me këtë që po dëgjojmë që jo do të lëroj Spanja. Ata janë një ekip i madh, janë ekip botror, vetëm ata nuk i njohin tolerimin. Si? Llogari. Llogari. Po ngeli puna që në llogarisin neve ata pastaj nuk kanë llogarisin ne, po llogarisin kundërshtarët që do bin në raundin tjetër. Dhe duke parë ka ndodhur këto gjëra të tilla. Të kuptova atë pjesë, po nuk era fund që ka ndodhur mos gaboj diku me Italinë, me Suedi... Po ka ndodhë me Italinë, ka ndodhë me Spajnë më përpara, ka ndodhë në kompeticionit e fundit, fusin ekipin e dytë, mendojnë për kundështarin në raundin tjetër, dhe duke ju Shqipëria ka një kundështarë më dobet. Po dhe kuptoj atë pjesë, po më shumë shpresoj ke forca jonë, se ke të lërimi atyre, ke lëgëri atyre. Në këtë periudhë kemi me telefon, me kalkulatorin dorë, duke bërë logari, duke parë se si mund të shkojmë. Por Ungaria i prishi disi planet tona, me gjitha të jemi sërish në lojë, Julian. Jemi në lojë, normal që jemi në lojë, sepse po të shovë është edhe grupë jonë, si qëta dhe përsori, në favorizoj shumë kualifikimi Spanjës. Êshtë ndeshje vështirë dhe dakord, nga ana jonë është fesin në ratë pa që luaj me Spanjën, pastaj përveç tjereve. Për derë sa erdhëm deri këtu, me shpes të ndëntojmë, në futbol asjerë nuk i djetë. Duke parë që trajneri Silvinho kanë zjerë mësimet rëndësishme, besoj, nga dy ndeshjet e para. Pritet këtë dhe ndryshime informacion, si e pret për balljen me Spanjën? Si e pret, me thëmë drejtën të një trajneri, ne di më mirë si e shef për ditë stërvitje, ka gjithë ndeshje që ka ardhë ma ta, edhe ne shumë të një gjohë. Do shta modeste, por disa gjëra duken në futbol, apo jo zotit sumë? Êshtë pak vështirë në i ndrim se përsoria di më mirë se punë e ime, se ka shumë vit eksperiencë futbolin shqiptar, në i ndrim mes fush edhe mësull mund të abësh, këpëton se mërojt është pak vështirë, si shpresin gjithë në opinioni mediatik Shqipëri për të ndruar hysën me Balliun, që edhe mund të ndruat, këpëton, me që luan në Spanjë, deri diku një fedhe lojnë e Spanjove. Unë personisht isha për Balliun, faktisht. Por, të një trajnje e di më mjetë punë, se po në i ndrim duhet të abëj për mëndimin të një.